Qyshngarinia ruaj në memorje një rrëfenjë interesante, ndodhur motë të largëta. Tri fshatra në lumin e Vlorës u ngatëruan keqjas, Bolena, Smokthina dhe Tërbaçi. Shkaku ishte një femër. Një vajzë nga fshati Bolenës ishte fejuar me një djalë nga Smokthina. Mirpo, ky fundit u largua në kurbet dhe s'u kujtua asnjëherë për nusen, e cila priste t'i kthehej burri. Kaluan 10 ditë dhe s'mori asnjë lajm, asnjë letër, asnjë shenjë prej tij. E që të mos plakej në shtëpinë e prindërve, tatë fundit e fejuan me një tjetër djalë, por nga Tërbaçi. Ndodhi ajo që s'pristin, kur Betliu u kthye, hakmarrja ishte e pashmangshme. Ata që vendosnin u mblodhën në kuvende, e në fund u bashkuan kryeplejt e tri fshatrave, pikrisht atje ku bashkohen tri rrugë, në afërsi të Bramyshnjës. Kush duhet të hipte si përkali, nusja apo vdekja? Vajzën e re e veshën me vello në sërije dhe e hipë në kalë. Ajo zdo t'i fliste, ka pistalin zdo ja tërhite. Kryeplejt shikonin me vëmëndje dhe shqetsim, rrugën që do ndihte kafsha e Gjorë, sepse atje ku do shkonte ajo, atje do mbrinte edhe nusja. Dhe kali unis në drejtim të Smokthinës, pra vajti hakat e kizotit. Faleminderit.